E sot, deputeti AK-s Haxhi Shala është intervistuar nga gjykata speciale. Ai pas intervistimit ka deklaruar se është mbrojtur në heshtje dhe se ka shënuar vetëm emrin dhe mbiemrin. Përderisa nuk kishim asnjë material, asun, as avokati, sepse janë ftuar si dyshuar, e shfrytzuam të drejtën për të mbrojtur në heshtje, ka deklaruar Shala. Ai ka thënë se nuk e di se çfarë do të ndodhë tutje dhe se do të kthehet në Kosovë brenda 2-3 ditësh. Ai ka treguar se deri tash nuk i është caktuar asnjë datë tjetër për intervistim.